Jo, përshëndetje shqipe, mirë se erdhët në video për gaming, mirë se erdhët, shqipe, te Steal a Brainrot, edhe këtu jena, shqipe, me Steal a Brainrot, edhe, shqipe, e di që ko mungu një dy ditë se jam kon online, se, shqipe, nuk kom pos kohë, dhe më thonë më kon online, se i kom pos do punë të mija, shqipe, po tash të kena nisë jena këthi apet, me YouTube, dhe më thonë, po kena me këqyrë tash të sa kena me bo sot, se po më duket, shqipe, janë të dashtë e bo që këtë craftin që është Los Chiles, po, shqipe, një shok i jam i ka tre Los Chiles, që që ai ka dhe ai mund tha a është në fuse machine. Nëse kjo në craft më tha janë, tha që Los Chiles, edhe tash ti pi tregojnë ati që janë. Kështu që veç pak, shqipe, se po më duket të shohim që po bën. Okej, shqipe, shoki jem hini në luj edhe mi dha mu, i kishte tre Chilly Chilly. Po djem, edhe këto janë rare Chilly Chilly, që që kanë, që qështu, edhe është i djem pi bojna fuse, pishtin. Chilly Chilly për e bo Los Chiles. Okej. Dy i kena shti edhe një. Okej. Hajde tash ti. Edhe djem, nuk po di, veç pak më. Prit. Okej, e futëm fuse-it. Shqipe, ja futa crafting kështu me Robux, sa se pritesha me prit. A mu nuk po dija me qel tash, ose hajde të qelja. Hajde. Let's go, me ro da, go, Los Chiles, po të furta. Tek më ka bërë këto, që më ka bo spawn në server. Okej, djem, që i morëm Los Chiles, na kanë dalë gold, kështu që te për të forta, edhe janë rare, kështu ta i kopum edhe i jepum nalt. Po, shqipe, kena e bo edhe crafta tjerë, kështu që kjo është crafti i parë që kena bo. A kom nalë këtë, po? Kjo është crafti i parë, shqipe, kena me bo edhe ma shumë. Tash ti sa bo të refresh? E 17 minuta, okej, atëherë do të pritë 17 minuta, që po na dje, që po na del këto. O shqipe, një shok jem i ka, po që këtë bilok, e ka Sigma Boyin, kurset, që këtë të sahura ka Divine, Frego Kamerën e ka, duket e ka dhe këto, i ka djem, a di që shtë që me dojl rare. Vesh pak në djem. Nuk po djem e po djem edhe që këtë fuse-in, për me na dojl rare, diçka, okej, vesh pak. E shqipe, shok jemi ka dhonë në këtë komplet qëta brainrota, që janë rare, nuk janë kështu rare mi morë, se kam, dhe më thonë këto kanë dalë, Sigma më kërësot ka dalë, TTT Sahur ka dalë, Divine Frigo ka dalë, edhe kjo ka dalë, Ying Yang, po tash ti o e mira, se unë që i kom, me qëta mutations rare që janë bo, që s'dalin mo, unë i shti fuse, edhe mua të me mra, shembull, unë e shti kërset, mu të me mra kërset, që jo është e forta, se që tash ti më të mra mu ose kërset, ose radioaktiv, ose divine. Po mun po tham mami me mra Ying Yang, shumë fort, që kjo që pa të emrin, Bi Loco. Okej, veç tash ti pi bojna që qëta. Edhe pe e qelën fuse-in, nal. Që më të me naro njënën për atëndve. Okej, shqipe, që tash ti edhe kjo bo finish. Na tash që shpa na vjen, hajde djem s'pe këqyrëm hiq, veç pe këqyrëm base kur t'na hije. Okej, unë po mendoj, shqipe, që jam është Ying Yang. Po çfarë do me ra, mirë është që është rare, pa do më na pasro normal. U, Bilaka Divine, që shqipe. A dhe po, shqipe, që Divine është. Ta është dhe me thonë super o puna se i kena morë Divine. E që jo është e mira. Ta pëqojmë ditin, nëse të parin kat. Nuk ka problem. Okej, shqipe, unë pe pres të bëhet refresh crafti, është pak të. Presëm, kur bëhet e në përzi video. Okej, shqipe, po bëjmë një video se edhe një minuta ko vakt. Kështu që tash ti po presëm edhe pak. E shok këtë dy, po di, shqipe, që ka me morë. Shqipe, zotot me nëni që jam në kështu në Kosovë. Po shqipe, unë me që jam me nice, që tash ti ka dhe leaderboardi. Po nuk e kom këqyr vallaj hiç, shqipe, se sa jam top në Kosovë leaderboard. Ama besoj që më konë deri ndikon top. Nuk e di vallaj hiç, se di se sa më konë. Ama ma pak se top 30 s'më më konë, ma pak se top 30 që s'moj, s'ka shans më konë ma pak se top 30 që. S'ka shansa. Se shqipe po bëj një, a të bëj, shqipe, një base tour, okej, në veç pak. Në të bëj një base tour për që to. A ke patë shqipe të ndejtë, ja, talën. Një base tour, shqipe. Super, shqipe, base tour. Mjau. Te për e fort mjau. Po, Allah. Shumë e fort. Po shqipe, na edhe pak kena me ndru mjau. Kena e morë diçka ma tjetër ndryshe se që këtë mjau, shqipe, shumë jam të e mojt. Kështu që ka me ndru mjau, dhe më thonë është i morëm, shqipe, na i tjetër OG, po kena me këqyrë, shqipe, se ne nuk kem të kallzu një herë, edhe e shumë se që kena me morë, veç dini që ka me morë diçka super super të fort, me që këtë stock që e kam anë me morë, shqipe, po do të marrë strawberry, be, po shumë në rare. Në është pak sa grama i kam, 1, 2, 3, 4, 5, do me trejta. S'besoj. Jo si dit, bro, se mi dhon qëto 5 garama, me dhon Los Qellës, me dhon qëtë bi që mora divine, edhe me ja dhon një, dy dragonat, s'di, shqipe, me mor be strawberry, amo inshallah be, shqipe, po më bën dikush ofertë super të fort, edhe për me mor strawberry, shqipe, që ajo është puna më kryesore, bro. Me bro strawberry. Edhe shqipe, kur me bu me moru në strawberry, bonda tepër i furt. Po apet nuk ka keq, mjau. Tepër është i furt edhe mjau, nuk është ndaj punë e keqe. Se mjau janë tra, dhe me thonë rare. Po edhe që kjo, edhe kjo është rare me mor, se dhe me thonë që ku që që kallzova une, ama se mi më të me qitën eventet, po jo që të një është, nuk është bële komedi sa rare. Nuk është bële sa rare, shqipe, po semi, kur ti qet, dhe me thonë, eventet Divine, Blood Red, tjera galaksi që shto bëde, amo po i qet, amo nuk mund bashkë me dorën që të që duhen për në mërë që këtë tonë, se qyre bro, se nështë i qëse me Blood Red, Cursed, po nuk e kom, nuk e ki bro brainrot, që janë problemi, se ki shembull Sigma Boy, se ki Cursed, që këtë dytin, të Saur, Frigo, Camelo, a din nuk e ki me naj eventin rare, që janë problemi, se nuk mund me dol bashkë shumë shpesh, e që janë është më rolla. Po so ku me ditë sa rare, po tash nështë besoj që kur te këtë ki crafti, ka më bo rare. Po në këta shqipe e ruj, se bëhet rare, besoj që bëhet rare, nashte. Edhe shqipe, unë shumë rare, shqipe, ai signore karapace. Njonin ka pas ofru, shqipe, për signore, se e kish pas signore normal, edhe lypke, nuk e di çka lypërve për to. Po më ka lyp mjau, ama shqipe ngëmni. Unë që ta po tham, me në e brerat për të kjo që është rare, se edhe signore karapace, O kon të crafting machine. A din, atëherë kur o kon në craft machine, a mu, si o e craft machine u bo rare. Edhe kush e pat, aty pat fat edhe e mojti, edhe e rujti edhe u bo buffs. E të ajo o puna se do të një me morë në brainrot se mund të mu bo rare që i brainroti që e keni. Se në është që i bën kjo 135.000 euro. Mund të mu bo rare. Në që janë probleme se nuk i dihet se, bro, kur se mund të mu bo rare. A ki po që bo Signal e Carapace, a kon edhe ajo legendari, bile bile a kon më e dëpë se që kjo a kon. A kon legendari, po ta është të qyre që o bo. Ta është jo bo super mega rare. Që problemi se bon rare. Bananito, bandito, Orangutan, Anasine, Tracotico, dos, dos. Këto e morëm Los Angeles. Bro, shumë nuk po kem shqipe që me bo, po ti shqipe ngam. Kom e bo në një video, mas që qësoj edhe kena me këqyrën se që po na, kena me qyrë dhe me thonë, që e video ka mu kon special për Lucky Block sekreta, edhe për kësi, për fuse. A vëdin, veç në e bo fuse, dhe me thonë, kom i morë brejnë të shka duhen na për fuse, kom i blej, dhe me thonë, se shqipone i blej me Robuxa, kurse dhe brainrotat që janë që qështu rare, dhe në një e marr shqipe free prej në shoku, dhe në një e blej shqipe me Robuxa, ose me Robux ose kështu me PayPal. Nëse a më shqipe unë e kam e këqyrë se kam e bo një video më të vënë edhe kena me bo veç craft edhe kena me bo veç lucky block kena me qitë, më thonë kena me një 20 lucky blocka. Mos e kena me bo craft, kështu që shqipe, se po me shqipe me prit edhe 4 minuta. Shtë në shqipe, veç që ka që shqipe ka video. Mos e me bo like, një comment edhe një sub edhe shimi shimi.